Miqtë e Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Sot është data 1 mars, në fakt do duhej që vëmendje ta kishim tek gjërat e bukura, duke qenë se kemi hyrë edhe në stinën e pranverës dhe mbi të gjitha edhe në muajin e gruas, duke qenë se data 8 mars është data kur kërkohet dhe luftohet vazhdimisht për të drejtat e tyre. Por ajo që do trajtojmë sot është totalisht një situatë ndryshe, një masakër e vërtet. 3 gra të vrara dhe 3 të plagosura është bilanci ditës së sotme dhe që mendohet se është kryer nga e njëjta dorë. Duhet theksuar se kërkon një vëmendje jo vetëm në vizionin e pasdites, por mbi të gjitha edhe me atë që duhet jetë përgjegjësia e autoriteteve për të kuptuar se çfarë ka ndodhur në të vërtetë, sepse Dan Hutra, personi i cili është në qendër të vëmendjes gjatë ditës së sotme, mendohet se ka kryer një vrasje për cilën në fakt ka patur edhe dënim, jo vetëm mendohet, por ka patur prova për vrasjen në 2007 të ish bashkëshortes së tij, pra një martesë që ai ka patur më herët. Ne do të flasim gjerësisht ditën e sotme për të kuptuar çfarë ka sjell këtë krim të ditës së sotme, por edhe se çfarë duhet bërë në këto raste që vazhdimisht janë të përmendura në media për gratë të cilat mbeten viktima të atyre që duhet të ishin persona që duhet i mbronin. Një tjetër ngjarje në fakt e rënd vjen edhe nga Greqia, është ngjarja që është folur që në orët e para të mëngjesit për plasja e dy trenave. Ishte fillimisht një tren i cili transportonte rreth 350 pasagjerë që është përplasur në afërsi të Larisas me një tren që transportonte mallra dhe që ka shkaktuar edhe viktima. Sigurisht në ditën e sotme do ndalemi për të kuptuar se çfarë ka sjellë këtë ngjarje të rënd, por edhe nëse ka persona të cilët mund të jenë shqiptarë që mund të kenë mbetur mes viktimave. Unë dua që menjëherë në fakt të flasim me të ftuarit që tua prezantoj ata, sepse siç e thash fillimisht do të flasim për krimin e rënd në Tiranë, atë të tre grave të vrara dhe tre të plagosura. Kam ditën e sotme ekspertin e sigurisë Fation Softa, mirë se vjen. Shëndetje. Gylsen Zhlima, avokat, mirë se vjen. Shëndetje, faleminderit për ftesën. Po ashtu edhe Sido Barka, i cili është gazetari në teren, ai ka ndjekur vazhdimisht gjatë ditës së sotme të gjitha të dhënat. E Sido, të përshëndes, ti ndodhesh në vendin e ngjarjes, pra pranë banesës viktimave apo jo, në Paskuqan? Mbrekin e përshëndetje, ndodhemi në fakt pak metra nga banesa e dy viktimave, pa, të cilat u morën jetën nga shtetasi si 40 vjeçari Dan Hutra. Në fakt një ngjarje me bilanc të rënduar ditën e sotme sa i takon për kryeqytetin për Tiranën. Kemi tre ngjarje të rënda, konkretisht të përkthyera me tre vrasje dhe tre femra të tjera të plagosura nga i njëjti person. Aktualisht flasim edhe pse kanë kaluar më shumë se 5 orë nga ngjarje të rënda, ende nuk është bërë mundur arrestimi i 40 vjeçarit, i cili vend të teksojmë se ka një rekord kriminal të shënuar sa i takon dhe për veprat e tjera penale të kryera ndër vite përpara ditës së sotme, pikërisht edhe me vrasjet e ish bashkëshortes. Edhe ne ndalemi gjerësi sepse në fakt me ty duaj që ta nisim edhe emisionin pikërisht për këto të dhëna që janë tronditëse. Duke patur parasysh që ky person ishte i lirë ditën e sotme dhe ndaj thash meriton një vëmendje të veçantë, por dua të prezantoj edhe psikologen e cila do na bashkohet po ashtu në Skype, Ariana Muçaj, është në vizionin e pasdites. Mirë se vjen. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Do të flasim me psikologën, siç e thash, sepse është e nevojshme të diskutojmë. Shpeshherë flitet kur ndodhin vrasje të tilla se janë persona të cilët kanë probleme mendore, ndaj edhe duam të kuptojmë se çfarë ka ndodhur realisht, sepse patjetër një person normal nuk do duhet të kishte kryer një masakër të tillë. I rikthehemi edhe një herë lidhjes me Esidon për të kuptuar pikërisht si ka qenë dinamika e ngjarjes fillimisht, por edhe atë që është ndoshta një përmbledhje asaj çfarë përmban jeta e Dan Hutrës, i cili duket si një serial killer, sepse nuk është vrasja e parë që ka kryer. Po e si do. Siç po raportoi edhe më herët Brikena, në fakt gjatë paraditës së sotme 40 vjeçari Dan Hutra, i cili ka shkuar në zonën e Astirit në një dyqan ku shitëse është pikërisht 40 vjeçaria Mariana Gurakuqi. Kësaj të fundit i ka kërkuar para, ka tentuar që të marrë para me forcë nga dyqani ku ajo punonte si shitëse, duke patur refuzimin e 40 vjeçares, sa e ka goditur në dorë me thikë duke e plagosur në njërin prej gjymtyrëve. Menjëherë ajo është dërguar në spitalin e traumës, fillimisht ajo nuk ka raportuar pranë policisë për plagosjen ndaj saj, por kanë qenë mjekët të cilët kanë lajmëruar policinë dhe më pas ajo ka bërë kallëzimin duke pranuar se autori i kësaj ngjarje plagosjes së saj ishte pikërisht 40 vjeçari Dan Hutra. Ndërkohë, më pas autori 40 vjeçar rreth orës 12:30 minuta në rrugën Rustem Haklej në kod Dërkambës, pikërisht në zonën ku ndodhemi, pra në Paskuqan, me automjetin e tij tip Benz C-klas, një automjet të zi, është futur pikërisht në banesën e ish bashkëjetuesës së tij ku ka gjuajtur me një armë zjarri tip Kalashnikov,
duke lënë të vdekura pikërisht motrën e ish bashkëtueses dhe kunaten e kësaj të fundit. Në këto momente, sipas raportimeve policore dhe burimeve, arma i është bllokuar dhe është detyruar, le të themi, për shkak të bllokimit të armës, ka goditur ish bashkëtuesen e tij dhe ish vjetrën e tij me thik duke plagosur të dyja. Fatmirësisht ato ndodhen në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën dhe të vetëdijshme. Pritet që këto të fundit të japin dhe deklarimit të tyre në lidhje me ngjarjen e rënd. Me pas dyshohet nga policia se autori është larguar pikërisht në Kamës, ku ka goditur me armë zjarri dhe ka lënë të vdekur 31 vjeçarin Etleva Kurti. Dyshimet e policisë pra fillimisht ka ndodhur ngjarja e pasqyçanit, e si do dhe më pas ajo në Kamës. E fillimisht ka ndodhur ngjarja e Astirit, me pas në pas Kuqen dhe me pas vrasja tjetër në zonën e Kamzës. E kuptoj. Mirë, duaj që ndalemi pak edhe tek kjo dinamik, sepse është dashur rreth 30 minuta nga një rikrim në tjetrin dhe më thej që nuk ka patur denoncim as për ngjarjen e Astirit, apo jo? Për të kuptuar nëse ka patur një reagim të menjëhershëm edhe nga policia. Shtetësia Mariana Gurakuqi, që është dërguar me njërë në spitalin në traumës për ndimin e parë, nuk ka pranuar të bëj fillimisht ajo kallëzimin, por ka qenë mjekët që cilët kanë lajmëruar efektive të policisë. Mos harrojmë se gjithmonë në portën kryesore të spitalit të traumës është edhe një efektiv i forcave shqiponje i cili qëndron aty non-stop për të bërë të gjitha, për të marrë të gjitha kallëzimet e duhura, dhe janë të vetë mjekët që shpesh herë raportojnë për ngjarje të rënda. Me pas është bërë kallëzimi i kësaj shtetëse, e cila ka pranuar se autori plagosjes së saj është pikërisht 40 vjeçari Hutra, prej të cilin ajo ka pohuar se ka lidhje dhe ka patur njohje të mëparshme. Sipas saj, Hutri ka kërkuar shpesh herë lek ku i merrte në formë borxhi, por nuk e kthente dhe herën e fundit ajo ka refuzuar, çka ka detyruar 40 vjeçarin që ta plagosi me thik. Për të ndalur pak edhe te dinamika në Paskuqan, sepse ka disa të dhëna, fillimisht është thënë që dy prej grave, të cilat njëra ka mbetur viktimë dhe tjetra është plagosur, kanë qenë në makinën që ishte në oborrin e banesës dhe fillimisht ka qelluar aty dhe më pas është futur në banesë. Si qëndron dinamika duke qenë se ti ke qenë edhe pranë shtëpisë, se ndoshta i ke këto të dhëna? Në fakt të plangosura me thik në banesën e Paskuqen janë pikërisht ish bashkëshqetuesi ati Elena Hysa 35 vjeqe dhe kujtime Hysa nona kësaj të fundit, të cilat janë në spitalin e traumës. Ndërsa të vrara me armëzjar janë motra ish bashkëshqetuesi së ti me Vlute Hysa 30 vjeqe dhe Hasime Dafku 30 vjeqe e fejuara e vdhaj të ish bashkëshqetuesës. Një nga viktimat në fakt, të cila është vrara me armëzjar, është gjetur trupi pa jetë brenda makines tip automjet Passat, makinë e cila ishte në pronësi të familjes Hysa, ishte pikërisht e parkuar në oborrin e kësaj të fundit të familjes Hysa. Nuk dihet dinamika e plotë e ngjarjes horror, nëse një nga viktimat ka tentuar që ta arratiset ose të fshihet pikërisht në automjetin e banesës, por nga pamjet të cilat më pas automjeti u tërhoq nga banesa si provë materiale dhe u dërgua në policinë shkencore, makina ishte bërë shosh nga plumbat dhe xhamat ishin të thyer pikërisht nga plumbat ku i morën dhe jetën e njerës prej viktimave. E qartë, si do në kam një pyetje të fundit për ty, sepse dua ta diskutoj edhe me të ftuarit, për të bërë, siç thash, ndoshta edhe një përmbledhje të asaj se çfarë ka ndodhur pra dhe si ka qenë e gjithë situata e daljes nga burgu të Dan Hutrës, sepse deri në datën 16 shkurt ai ka qenë në burg apo jo? Sa i takon rekordeve të tij kriminale, policia raporton se autori i dyshuar është arrestuar për dhunë në familje në datën 16 qershor të vitit 2022 dhe është liruar me datën 16 shkurt të vitit 2023. Pra pak ditë, le të themi 2 javë përpara se të bënte ngjarjet makabre në të treja zona të kryeqytetit. E shkuar në familje pra të nënës dhe motrës së tij apo të ish bashkëshortes që mbeti e vrarë? Të ish bashkëtuese se cila mbeti e plagosur e cila ndodhet në spitalin e traumës. Ka qenë kjo e fundit e cila ka bërë kallëzimin e polici për dhunë në familje, me njëherë policia i ka dhënë urdhër mbrojtje kësaj të fundit. Në fakt mbetet një mister sa i takon daljes së tij nga burgu, por sipas informacioneve gjykata e shkallës së parë i ka dhënë masën arrest me burg për masën paraprake. Të njëjtën vendim është miratuar edhe nga gjykata apelit, ku ka lënë në fuqi për vendimin e shkallës së parë duke lënë në burg 40 vjeçarin Hutra, por më pas mësohet se vet bashkëtuese aty pra Helena Hysa ka bërë tërheqjen e kallëzimit dhe pikërisht në këto momente është mister dalja e tij nga burgu, mbase gjykata e ka lënë me detyrim paraqitje ose arrest shtëpie, nuk dihet ende vendimi i dytë i shkallës së parë sa i takon pas tërheqjes së kallëzimit ndaj tij. Ngelet për të parë veprimet e gjyqtarëve më pas dhe në bazë të hetimeve policore dhe të prokurorisë së Tiranës, të cilat kanë marrë menjëherë dosjen në nënshkrim. Do të shpjegoj avokatit se çfarë ndodhi me këtë rast edhe sepse ishte i lirë, por edhe diçka të fundit e si do patjetër ti do të kërkosh linjën sepse je vazhdimisht aty dhe nëse ka të dhëna për
këtë ngjarje, do ta kërkosh linjën, por dua të kuptoj nëse vazhdon ende grupi hetimor dhe çfarë po ndodh pranë banesës. Pranë banesës vijojnë ende veprimet e fundit, le të themi, të grupit hetimor. Tashmë është bërë edhe tërheqja dy trupave të viktimës që janë dërguar në morgun e Tiranës, por qyret sërish vengjarje për provat e tjera të cilat mund të implikojnë dhe të zbardhin dinamike në ngjarje së rënd. Por sa i takon të shkuarës kriminale, të autori duhet të theksoj se në vitin 2007 ai ka qenë i dënuar në burg për vrasjen e gruas së tij të parë. Madje në rekordet e tij kriminale ai rezulton se ka qenë dhe përdhunues të ish-kunatës së tij apo heqje e lirisë të njëris prej kunatave të tjera që ka patur në martesën e tij të parë. Kjo është e tmerrshme. E si do të falenderoj për këtë raportim.